Për t'i adresuar çështjet që kanë të bëjnë me një situatë të ndërlikuar. Dhe po shoh që edhe nga kjo intervistë më shumë po merren në Facebook me pyetjet, që nuk e di çfarë pyetje po pas ka patur, po s'ka rëndësi kjo punë. Me rëndësi është ta dim cili mund të jetë epilogu i nesërm. Për ta gjetur zgjidhjen nesër në seancën e 19 do duhet një kapërcim kuantik. Nuk e di nëse kjo mund të ndodhë me këtë situatë. Gash, për ty? Është problematike kapërcimi kuantik, po gjithçka është e mundshme në politikë, në qoftë se kjo euforia mi rrit hendeqet mes Vetëvendosjes edhe gjithçka shka shkon nga Vetëvendosja drejt, ta zëjmë këtë rast, partnerit të preferuar nga ajo parti e cila me ose pa qefin e disave i ka fitu 400.000 vota. Pa ti e preferuar? Nga kush? Nga 43% Nga qytetarëve. Albin Kurti. Dhe po dhe pse LDK-ja, LDK-n Albin Kurti e dëshiron zoti Gashi sikur oborrin mbretëror që ka pas një palaço me bo hajgare me ta. Ashtu është, Halil. Po që ata e don. Bravo. Se jo me bashkëqeverisë. Nuk bashkëqeverisë, nuk i lidh kur gjo, zoti Gashi, na folëm për gjatë në për të majtën, në revolucionare. Po dhe. Nëse don Po dhe kështu edhe CDU-ja me SPD-n kur gjo si lidh. Po me që ata nuk janë revolucionare. Ata ka zgjedh kryeministrin. Ata janë serioz. Prandaj në qoftë se ka vullnet pozitiv, që se ka Po vullnet, nesër nuk mund të lëviz diçka. Nesër ja nis me gjas me lëviz diçka procesi. Dhe nëse ka vullnet pozitiv kushtim për ty Aziri, kjo. Le të shpresojmë, Kushtrim, i sigurt jam që dikur do të zhbllokohet situata, por po ashtu le të shpresojmë që mos të zhagitet kaq shumë. Qytetarët po ndihen të lodhur dhe partitë duhet të jenë pak më përgjegjëse, t'i dhojnë vendit një drejtim. Opozita nuk është e gatshme me formu qeverin, jepi Albin Kurtit, apo kupton? Ja merr në qeverin, ja jep Albin Kurtit. Nuk ka mes këtë. Ai do të më dhoni zgjidhje, nuk ka kuptim. Ose le të quhen krejt, le të thojnë atë po shkojnë në zgjedhje. Be, nuk Jo, ka sens çala që thotë, o mere, o le. Ose kundërta dhe? Po pra, o mere, o le. Ose kundërta. Ose kundërta. Po pra. Okej, opozita po i thot vetëm ndroja kandidat. Nesër a pritet zgjidhje për ty kandidatët që po e votojnë. Për ty, a pret zgjidhje nesër? Kam kritiku qëndrimin e opozitës karshi kryetarit të kuvendit. Kam thënë, pozicionin e cilin s'po më pëlqen ky, po e votoj tjetrën është gabim. Nuk më është me quajtur as strategji politike, as kurrgjë hiç. Në këtë rast, tu e di që i takon kryetari i kuvendit, nuk më është me imponu emër. Ti ki dy opsione, voton për ose voton kundër. I takon propozimi, jo kryetari i kuvendit, fal. Po propozimi çdo i bjen njëjtë, kryetari i kuvendit. S'po folim për ministrat jashtë. Do të thonë është për kryetar të kuvendit. Po, dhe ti ki me propozu të partisë tjetër, zoti Rama. Po, nuk ka, ajo shkon në një propozicion kur ke ti marrëveshje, po kur s'ke marrëveshje çdo herë i takon e drejta në këtë rast Vetëvendosjes. Do të thonë kalojmë këtë pikë. A opsioni ku opozita e bën qeverin ka qenë në tavolinë. Dhe po të ndodh një gjë e tillë, sidomos pas letrës së LDK-s, sot i shkon çështje e zgjidhur, sepse unë mendoj që opozita po të kishte numër për qeverinë, nuk kish pas arsye mos më votu në këtë rast as Albulena Haxhiu sekretarit të kuvendit, vetëm që me fillu procedura për mandatarin. Në këtë rast dhe me kalu te i dyti. Por na jemi larg nga mandatarit për shtem, pra kemi të lashë këtu. Dhe opozita nëse ka këtë opsion që me e bë vetë qeverinë, atëherë le ta voton nesër Albulena Haxhiu dhe le të bëjnë 62 numra. Le ta presin, le ta përfundon radhën. Por as ky s'është opsion që në një farë formë unë ta thash. Unë nuk po shoh të zgjidhje këtu pos opsionit të zgjedhjeve. Po, Pranvera, për ty? Mendoj që mas mirë kishte me qenë me shku në zgjedhje, masi asnjëna palë nuk po lëshon pe, mirë po përgjegjësia bjen natyrisht mbi të parin, për arsye se i ka fitu zgjedhjet edhe ai duhet me i dhënë kahje kësaj situate. Por njëkohësisht edhe thash edhe në fillim, po shoh edhe një papërgjegjësi edhe prej opozitës. Në qoftë